kjo marrëveshje të kaloi në gjykatën e të drejtës së Hagës, gjykatën detare, jo të arbitrazhit, duke ja deleguar atyre zgjidhjen e kësaj marrëveshje. Por ne jemi të bindur se në të gjitha variantet e mundshme që do mund të realizohen, asnjëherë nuk do ketë një variant që t'i afrohet nga pozitiviteti për ne marrëveshjes së parë të qeverisë Berisha, e cila ngel më e mira e mundshme që mund të realizohet. Konkretisht çfarë zgjidhje kishte ajo marrëveshje, se për këtë po flasim dhe ky ishte momenti i përplasjes që patëm. Zoti Shef, tani domethënë jemi në një situatë kur të dyja palët kanë rënë dakord që do ta çojnë këtë çështje në gjykatë. Po, nuk dachoj, Rama kjo është një temë që do flasim pak më vonë. Me që ju e përmendëm, Rama nuk dachoj. Më fal, me që jemi te kjo përplasja e pardjeshme në konferencën për shtyp. Çfarë zgjidhje sillte marrëveshja juaj ose çfarë premisash hapte për të zgjidhur edhe çështjen e ligjit të luftës? Marrëveshja jonë e detit, quhet detit, si quhet e termat teknike, unë nuk jam teknik. Hapte një rrugë të re bashkëpunimi me Greqinë. Një zgjidhje e një problemi, një tejkalimin e një problemi, problem që duhet të kaluar, se është i domosdoshëm për të kaluar, ashtu si tejkaloi edhe ky problem midis Italisë dhe Slovenisë edhe Kroacisë, përpara se të vendet të pranoheshin në Bashkimin Evropian. Pra është një detyrim që ne duhet të realizojmë. Ka kaluar, thotë Andoni. Ka kaluar. Pra është një marrëveshje që duhet kalonte. Është një marrëveshje që duhet kalonte dhe që zgjidhte një problem, problemi zgjidhet hapas hapi. Nuk do zgjidhen të gjitha me njëherë. Problemi zgjidhen hapas hapi, do zgjidhet një problem. Dhe padyshim, duke zgjidhur një problem, përmirësohen shumë elementë të tjerë që janë të nevojshëm të përmirësohen për Shqipërinë, për Greqinë, për rajonin, për integrimin evropian, për shumë faktorë të tjerë. Pra kjo është dhe prandaj janë vullnetet pozitive. Dhe unë ja po ja them prapë që Rama nuk do ta kalojë asnjë gjykatë marrëveshje. Rama los. Ja po ja them unë në mënyrë të plotë. Nuk do ta kalojë në gjykatë. Nuk e lën ata që e komandojnë jashtë Shqipërisë ta kalojë.